Përmendja e Allahut dhe lutja. Miqtë e Zotit i kushtojnë shumë rëndësi përmendjes me wirde e dhikre të Allahut. Lexojnë Kur'an dhe lutje, përmendin Allahun. Ata thonë se leximi çdo ditë i një mase Kur'an dhe përgjërimi i Allahut me lutje janë teje të rëndësishme për sa i përket lidhjes e marrëdhënies son me Allahun. Çdo individ duhet të përcaktoj diçka të përditshme dhe ta lexoj çdo ditë atë. Unë e kam dëgjuar disa herë nga një prej njerëzve afër ti se Bediu Zamani i nderuar e lexonte të paktën një herë në 15 ditë të plot të gjithë me Mejmuatul Ahdhabin. Ai libër është i përbër nga tri vëllime, çfarë do të thotë se ai i ka mbaruar së lexuari një vëllim për disa ditë. Me shkrimit të gjithë atyre 10 librave, rishikimit, redaktimit, kontrollimit, përndjekjeve, syrgjynosjeve, provokimeve, përbaltjeve, pavarësisht të gjitha këtyre, ai kur nuk linte asgjë mangët nga përmendja e përditshme e Allahut. Disa thonë se njeriu nuk duhet ta teprojë me lutje, nuk duhet të shkojë në skaje. Kam përshtypjen se këtë çështje të shkuarjes në teprim e nisin nga një keqkuptim i fjalëve të fundit të Ubade bin Thamitit, radiallahu an, ndaj djalit të tij. Ai, për shembull, një lloj siç bëjnë disa njerëz sot, lutej: O Zot, më jep mua një vilë në këtë kodrin, të ketë edhe një burim me ujë të pastër. Pra, shkonte gjerë në imtësi, humte në imtësira. Për këtë arsye, Ubadeja i nderuar i thotë: O bir, unë e kam dëgjuar vet nga i dërguar i Allahut fjalë që bëjnë thirrje për të treguar kujdes nga teprimi me lutjen. Ai këtu e përmend teprimin në lidhje me përmbajtjen e lutjes, për përmendjen e gjithfar imtësisht në lutje. Përndryshe, Allahu thotë: O ju që besuat, përmendeni shumë Allahun, kujtojeni shumë atë, dhe kur e thotë këtë, njeriu edhe natë e ditë të ri duke thënë: I patëmet është Allahu, ai është i lëvduari, më i madhi. Prapse prap, nuk mund të quhet se e ka kryer siç duhet detyrën e lutjes. Profeti ynë na ka këshilluar që ta lexojmë nga 100 herë këtë lutje në mëngjes dhe në mbrëmje. Edhe nëna jon, Ummu Selemeja, merrte guralec ose kokra të fasules dhe i numëronte derisa të bëheshin 100, për ta plotësuar çdo ditë leximin e kësaj lutjeje. Edhe njerëz të ndryshëm që njihen me njëri tjetrin mund të mblidhen dhe të lexojnë lutje në grup. Për shembull, sikur disa vetë ndajnë xhepshenin e madh. Pasi ta ken ndar, secili ti bjerë të lexoj një pjesë prej tij. Me një fjalë, ai që thot: Unë do të bëj kaq për sa i përket përmendjes së emrit të Allahut. Merr mbi vete një farë përgjegjësie dhe përmbushja e saj nis të përbëj domosdoshmëri. Megjithatë, kushdo mund ta lexojë xhepshenin e madh edhe më vete, nga fillimi në fund. Mirë po, kur lexohet në grup, secilit i shkruhen shpërblime, sikur secili ta kishte lexuar një herë të plot në librin e punëve të tij të jetës. Sepse, kur formësohet personi shpirtëror, secili bëhet sikur të ketë lexuar aq sa çka lexuar të gjithë së bashku. Veçanërisht, mendoj se leximi i Mejmuatul Ahdhabit do të ishte tejet i dobishëm. Ai libër është shumë i gjerë dhe përmban krer nga lutjet të rëndësishme të shumë njerëzve të afër të Zotit. Ky Mishaneviu i nderuar, kur e pati përmendur atë libër, nuk i kishte mundësi të sotme të botimit të ti, si kur të kishte një a dy njerës me vullnet që të bëheshin bashke të punonin mbi të dhe të bëheshin shkak që ai libër të kalonte edhe një herë në përdor dhe të botohen pa gabime. Pasi të shtypet, besimtarët e dhëm pas lutjes mund të ndajnë atë mes njëri tjetrit e ta lexojnë. Mund të përdorin një metodë të atill që secili në kohë të ndryshme të lexojë pjesë të ndryshme të vëllimit.
Për shembul, a i që ka lexuar aksh kapitull gjatë një muaji, muajin tjetër këtë kapitull ta lexoj një tjetër nga shokët e ti. E kështu edhe i treti e i katërti me radhë, ti zën vendin njëri tjetërit. Kësisoj, të gjithë do të kenë lexuar nga një pjesë prej përmbledhjes së Mejmuatul Adhabit. Sepse, fakti që lutjet e lexuara janë për herë të reja e të freskëta për syrin, zgjon një tjetër lloj emocioni te njerëzit. Për shembull, dikush që lexon lutjen që drithëron çdo zemër njerëzore të Shah Gjelanit për 30 ditë me radh, mund të mos ndjeje prej saj sikur të jetë duke lexuar për herë të parë. Mirpo, nëse e lë të pres gjatë muajit të dytë duke lexuar të tjera lutje, e heq kësodore ambientimin e shkaktuar natyrshëm me atë lutje dhe, edhe sikur t'i rikthehet sërish pas një farë kohe, mund t'a rindjej sikur t'i jetë duke lexuar edhe një herë për herë të parë. Nuk e di, a do të më premton të jeta, por doja që t'a ndaj edhe unë atë me disa nga shokët e t'a lexojmë. Do të doja shumë që të më mundëson të Zoti këtë dëshirë. Nga një herë, më ngel në mendje kjo çështje. Thelbi është të tërhiqesh diku më njan dhe t'i lutesh Zotit pa i treguar askujt. Mirë po në këtë pikë, si kur fshihet një farë egoizmi i fshet, si kur thua, edhe unë mund të tërhiqem më njan e t'i lutem Zotit. Nuk kam nevoj për dikë tjetër. Nuk e di. Nëse ekziston kjo, është tetë rrezikshme. Një tjetër mund të jetë i mendimit, unë mund të tërhiqem më njan për vete dhe t'i lutem Allahut, mirë po nëse e bëj këtë bashkë me shokët, atëherë ka më shumë mundësi që ato lutje të jenë të pranuara pran Allahut. Kështu, të paktën një pjesë, gjysmën, apo çerekun e lutjes mund t'a lexoj bashkë me shokët. Por edhe te kjo e dyta mund të shfaqet ndjesia e dukjes, apo që të bëhesh i dëgjuar. Këto janë shumë të rrezikshme të gjitha. Lutja duhet të jetë aq e sinqertë sa që në të nuk duhet të përzihet asnjë mendim tjetër veç atij të lutjes. Prej saj, nga i djatha apo nga e majta, nga sipër apo nga poshtë, nga do që të shihet si nëpër një diçka krejt të tej dukshme, të shfaqen veç rrezatimet të Allahut. Nga një herë mund të jenë ata që falem bashk në të njëjtën xhami që i thon njëri tjetrit. E jani të lexojmë këto lutje që na janë transmetuar nga të parët tanë të mirë. Për shembull, të ngrihemi një natë dhe për 2-3 orë të lexojmë 19 sure Fetih. Mirpo, në këtë ndërmarrje duhet të marrim pjesë të gjithë duke u ardhur së brendshmi një dëshire këtillë. Duhet të hidhem vendit të çohen më një herë, të falin një namaz të haxhetit, të lexojnë xhefshenin e madh, Euradi Kutsien, Sekinën, të lexoj për 15 a 20 minuta me shokët dhe pastaj të shkoj drejt një vendi ku nuk e sheh askush, ku nuk i vjen kurfar mendimi tjetër të lexoj edhe atje për një gjysmë ore. Po, teksa të jetë duke lexuar më vete, kaplimi nga ndjesia, shiko, jam larg shokëve, mund t'i bëj lutjet parë në sytë e njerëzve. Kështu është me më shumë sinqeritet. Apo bërja e zërit tënd të dëgjuar të tjerët sipas mendimit të më shohin njerëzit, të dëgjojnë të gjithë për mua, që të dyja mund të kthehen në një çelje pakës të portës për shejtanin. Bediu Zamani i nderuar i lavdëron virtytet e leximit me zë, duke u mbështetur tek Imam Gazaliu dhe thotë: "Më parë unë lexoja me zë, por isha i shqetësuar a hynte apo jo vetë pëlqimi në të." Pastaj, pash se Imam Gazaliu thotë se nëse kjo bëhet edhe për t'i nxitur e zgjuar edhe të tjerët ndaj të vërtetave, atëherë nuk ka asgjë të keqe. E megjithatë, pavarësisht të gjitha këtyre, zemra jon nuk është zemra e Bediu Zamanit. Deri në çastin sa të hymë në xhenet, gjithçka mund të përfshihet e të hyjë në zemrat tona. Ne, që fenerin që mbajmë në duar, duhet ta drejtojmë ka zemrat tona dhe jo nga gjerpërinte në përkat që gjenden në për ara e vrimat të ndryshme në për tokë,
duhet të tregohemi shumë të kujdesshëm. O krijuesi bujar dhe o Zoti im mëshirues. Në shënimin e 12 të shkëlqimit të 17, Bediu Zamani nderuar thot: O krijuesi bujar dhe o Zoti im mëshirues. Ky robi yt, kjo krijesë e vepre arti tënd me emrin Said, edhe pse është një sklav kryengritës, i dobët, i përhumbur, i paditur, i sëmur, i ulët, mëkatar, i plakur, plot ankesa dhe i arratisur nga i Zoti i tij, ka 40 vjet që i është drejtuar portës sate dhe do të të shpreh pendesën që ka. I drejtohet mëshirës sate, i pranon të gjitha mëkatet pa kufi dhe tërë të metat e tij. Është ditur që profetët janë të pafajshëm e të mbrojtur. As ata vetë nuk kryen mëkate, por edhe Allahu Xhele Xhelaluhu i mbron ata nga mëkatet dhe të metat. Ndërsa kur vjen puna te njerëzit se Bediu Zamani i nderuar, ata edhe nëse nuk janë të pafajshëm, ata janë të mbrojtur. Pra, edhe pse mund të mos jenë pa mëkate, ata janë të mbrojtur nga mëkatet, sepse janë në mburojën e Allahut të Madhërisëm dhe Allahu Xheleshanuhu nuk i lë ata të mëkatojnë. E çfarë bënte edhe Bediu Zamani teksa i thoshte fjalët e mësipërme? Hasha, nuk ishin mëkatet e shumta ato që përmendeshin ato fjalë. Të mendosh ashtu, do të thotë të mendosh shumë keq për Bediu Zamanin e nderuar. Jo, ai mendonte se nuk ishte duke shërbyer dot siç duhej, siç ia kërkonin zemra e tij, detyra, por edhe misioni. I dukeshin shumë pak ato çfarë bënte. Ndihej i thyer në mes nga frika dhe shqetësimi se nuk ishte bërë dot një rob i mirë i Allahut. Ndaj edhe përgjërohej për gjendjen e vet sipas mënyrës së tij. Ja pra, sikur ti kaplonin ndjesi të tilla, edhe zemrat tona dhe ato fjalë të na ktheheshin në një përmendje të pandërprerë, të mund t'i thoshim për vete, sikur të mund t'i bënim ndërgjegjet tona që t'i thonin ato fjalë. Të mund të bëhemi sikur po përjetojmë vdekjen, e cila mund t'i vijë gjithsecilit nga çasti në çast e të themi: ja tek hyra në varrin tim, i mbështjell me qefin, më sollën e më lan këtu. Unë vetëm faljen e mëshirën tënde kam, ndaj atë të kërkoj dhe të mund të vazhdojmë. Nëse ti më pranon mua me mëshirën tënde të përsosur, nëse me atë mëshirë më fal, Zaten, kjo është nga nami yt, sepse ti je më i mëshirshmi mëshirues. Nëse nuk më pranon, atëherë në cilën port mund të shkoj unë veç portës sate? Nuk ka zot tjetër përveç teje që të shkohet në portën e ti, nuk ka të adhuruar tjetër që ti drejtohemi. Po, Allahu është i mëshirshëm, përtej të gjitha mëkateve dhe gabimeve, po të doja ai të falë edhe për ca pak gjëra shumë të vogla. Si që e kanë thënë, edhe Bediu Zamani, edhe Imam Gazaliu, por edhe Muhasibiu, sa është në jetë njeriu, duhet të dridhet e të përpëlitet nga frika, por në çastin kur të mbetet fare i pashpresë, për shembull, në çastin e vdekjes, ai duhet të përqafohet pas shpresës dhe të thotë: O Zot, unë nuk kam asnjë kapital tjetër për të ardhur tek ti. Te ti po vi vetëm se me La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Në çastin e vdekjes, të kërkoj mbrojtje të shpresat tek Allahu dhe të jeti mbështjell nga ndjesitë e Llohit. Unë tani nuk kam më asgjë në dorë, por mëshira jote është vendstrehimi im i vetëm dhe i dashuri yt që është mëshirë për botët ndërmjetësimi im i vetëm. Mirë po, të mund të kapësh dot këtë gjendje në ato minuta shumë të vështira, varet vetëm nga të qenët dhe të mbeturit të pastër dhe të mund të vendosësh dot çdo gjë në vendin e vetë. Njeriu asnjëherë nuk duhet të vetë mjaftohet me bërjen mirë, me të qenët një rob i mirë i Allahut, apo që ta lidh me sinqeritetin çdo gjë që bën. Për sa i përket robërimit të Allahut, ai duhet të kërkojë me mish e me shpirt atë që është më e mira, atë që është më e bukura. Të sjellurit ndryshe do të thotë të kufizohesh në atë që mund të japësh për hir të Allahut.
sidomos ata që e pranojnë veten zënës të Kur'anit, sikur edhe ndër robërit më të lartë të bëhen, duhet të dinë të thonë, se çka një kleçkë këtu, unë duhet ta kaloj edhe një herë në përsy sinqeritetin tim, ta kontrolloj edhe një herë zemrën, duhet ta kontrolloj veten, të shoj një herë në përzemër, a ka ndonjë mendim tjetër pos mendimit për të, a mendoj edhe për gjëra të tjera unë? Vetëm se kënaqësinë e ti duhet të kërkoj. Në një mënyrë apo një tjetër, Allahu na ka tërhequr ne deri në një far pike, ka ndezur dritën e besimit në zemrat tona dhe na ka falur edhe mundësinë që të shërbejmë të tjerëve për sa i përket besimit. Kjo është një mirësi, një shtys, një prurje e parë, ajo duhet të përdoret si një kapital i mirë për të zgjeruar edhe mëtej. Vullnetet tona nuk janë veç se kushtet të zakonshme. Është ai që na ka sjell deri këtu, që na i ka falur të gjitha këto. Fjalët e tipit e gjeta me mendjen time, të gjitha këto suksese janë të mia, janë shprehje të shejtanit. Zot na ruaj, ti na i dhe, ti na i fale. Nëse nuk do të na mbaje ti, ne nuk do të mund të qëndronim dot këtu. Nëse nuk do të kujdesesh e ti për ne, ne as nuk do të viheshim do të re për asgjë të vetme. Na mbaj fort, o Zot, na mbaj sepse ne nuk bëjmë do të pa ty. E ky përgjërim është zëri i zemrave që besojnë. Ata që ua atribuojnë aftësive, kompetencave dhe talentit të vetë të gjitha mirësitë dhe sukseset e arritura, e kanë të pamundur që të përparojnë do të shpirtërisht. Kur i lët e Zotit të gjitha punët, edhe Allahu krijon një zhvillim të jashtëzakonshëm shpirtëror. Ma merr mendja se çdo kush, po të ulet të gjykoj për pak çaste me vetveten, do të vërej se si është tërhequr, thirrur, afutur si pa e përfshirë vullnetin e tij drejt një rruge të sëmbarës. Ka sa e sa njerëz që janë më inteligjent se sa ne, të cilët kanë mbetur jashtë boshtit të Kuranit. Ne nuk mund të themi se jemi në zënës shumë të mirë, nuk mund të themi se po u shërbejmë njerëzve si bediu zamani nderuar, duke i akushtuar krejt veten me zemër kësaj pune, me një emocion që nuk shuhet kur e duke i larguar të gjitha mendimet e tjera nga mendja. Mirë po, nëse vetëm sa e kapim çështjen nga anët, nëse e shohim vetëm në anën e jetës së përtejme, edhe kjo është më vete një mirësi shumë e madhe e Allahut. Përndryshe, ne dalim e përfundojmë të rësej të humbur. Nuk është as aftësia jona, as talenti yni, por vetëm e vetëm mirësi e ti. Erzurumasit kanë një fjalë, do ta hedhësh poshtë në ujë, do ta hedhësh sipër, e po e gjete do ta gjuash kokës. Edhe ne, njohjen e mirësive prej vetes, duhet ta hedhim poshtë në ujë, ta vërvisim sipër dhe nëse e gjejmë, t'u biem kokës e t'i mbysim ato ndjesi duke e ditur gjithçka vetëm e vetëm të ardhur prej Allahut.